Futbolli shqiptar në zi, ndahet nga jeta legjenda e Lushnjës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një lajm I trisht ka ardhur për futbollin shqiptar, me ish lojtarin e Lushnjës, Kristaq Gogoni që është ndarë nga jeta në moshën 83 vjeçare. Ai mbahet men për kontributin që ka dhënë për skuadrën lushnjare, duke u kthyer në emblem dhe simbol të këtij ekipi. Përveç Lushnjës, Gogoni pati edhe një aventur të partizani, e cila nuk zgjati shumë, duke u kthyer dhe njëherë në Lushnjë për të luajtur me traktorin deri në vitin 1975.